Šeintori iditos. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Si çdo ditë edhe sot do të lexojmë së bashku sinaksarin. Do të njohim jetën e shenjtorëve që kujtohen nga kisha jonë e shenjtë ortodokse. Me gjashtë të këtij muaji, kujtimi i atit tonë të shenjtë Bukoli, episkopi Smirnës, i përkushtuar që në rini për të pastruar veten prej pasioneve dhe njodhave të botës, aty i shenjtë Bukoli, u bë banes për shpirtin e shenjtë, dhe kur apostoll Ioan Theologu themeloi kishën e Smirnës, e caktoi episkop të qytetit. I udhëhequr nga hiri, shën Bukoli i ndriçoi paganët me anë të fjalës dhe shembullit të tij, duke i bërë ata bijë të dritës nëpërmjet pagëzimit të shenjtë dhe duke i çliruar nga demonët me anën e lutjes. Kur e kuptoi se kishte mbërritur koha për t'u larguar dhe për t'u takuar me Zotin, e dorëzoi shën Polikarpin si pasues të tij, duke i besuar për kujdesin e grigjës shpirtërore dhe pas kësaj dha frymën te Zoti. Pas fjetjes së shenjtit e varri i tij mbiu një pemë me veti shëruese, ku shumë njerëz fituan shëndetin. Sot gjithashtu është dhe kujtimi martirit të shenjt Juliani Emesës. Shën Juliani ishte mjek i ri qytetit të Emesës në Fenikës. Kur dëgjoi se Silvani, episkopi i qytetit, me diakon Lukain dhe anagnostin Mokin, u dënuan të bëheshin pre e bishave të arenës, vrapoi në burgun ku ndodheshin, për t'i inkurajuar në provën e madhe të martirizimit. U arrestua me njëherë dhe kaloi 11 muaj në burg, para se ta torturonin. Me pas filluan torturat e ti. I lënë si i vdekur, arriti të shkon të zvarë në një shpel, ku pas i bërë një lutje të zjartë, dha shpirtin e ti të Perëndia. Kujtimi martirës së shenjt Fausta dhe i shoqëruesve të saj, Evilas dhe Maksim. Martirja shenjt Fausta jetoj në Kizik në kohën e mbretërimit të perandorit Maksimianit. Vinte nga një familje pasur fisnike dhe mbeti jetime që kur ishte 13 vjeqe, por asnjë nga virtytet, bukuria apo pasuria nuk e penguan nga rruga virtytit dhe vendosi të jeton të një jetë të panjoll dhe me lutje, me kreshëm dhe me meditim, të këshrimi shenjt. Fama sa imberiti deri të perandori, që i dërgoj në Kizik Evilasin, një prej senatorve të ti, për ta bindur që tu sakrifikon të idhujve, për ndryshe që do ta hidhni në det. Por vajzare nuk u friksua, dhe kur e shpun për para senatorit, e pohoj me guxim Krishtin si perëndit e vërtet. Me njëherë nisen torturat. Ndërsa e godisnin, ajo i lutej Perëndis për ta ndihmuar, dhe qielli u mbush me rrethe zeza dhe rrufe të shumta, që vra një numër të madh paganësh. Evilasi e mbylli në një kuti druri dhe urdhëroi gjelatët që ta sharronin. Por u lodhen me kot, sepse hiri Perëndis e mbrojti si një mbulesë të padepërtueshme. Tirani ishte në mëdyshje dhe dha urdhër që ta nxirrnin nga kutia, me që i lindi dëshira për ta pyetur në lidhje me misteret e besimit, që u jep pjesëtarëve të tij kaq shumë fuqi. Ndërsa po e dëgjonte hiri Perëndis e preku zemrën e tij. Ai besoi te Krishti dhe e la Faustën të lirë. Një prej shërbetorëve të tij denoncoi për këtë fakt te perandori, i cili dërgoi një prefekt të tij, Maksimin, i cili ishte një njeri shumë i zor. Dhe kështu e dënuan senatorin rebel. Kur e lidhen pas shtyllës, Evilasi thirri në ndihmë shën Faustën për të ndërmjetuar për të, duke thënë: Zoti tërfuqishëm, shpëton tani siç erdhe në ndihmë të shërbetore sa të Fausta, sepse unë ty të dua. Ndërkohë që po e rrihnin,
Aty sodën dhe Faustën, ndërsa Maksimi u urdhëroi që t'i torturonin të dy. Kur pas se kjo nuk sodhi gjë, ai dorëzoi tek bishat e egra, por nuk patën efekt. Kështu që ndaj dy shenjtorëve, nisën torturat e tjera më makabre. Ata e lavdëruan Perëndin me zotë lart, njësoj si djemt në furrën e Babilonisë, dhe himni i tyre fitores arriti të depërtonte edhe në zemrën e ngurtë të Maksimit. Në mënyrë të mrekullueshme me anë të hirit, Maksimi pa qiej të hapen dhe birin e Perëndis të shfaqej me tër lavdin e tij. Pasi hoqi rrobat e tij zyrtare, bëri shenjën e kryqit dhe zuri vend në zgarën e nxehtë pranë dy martirëve duke thënë: Shenjtorët e Perëndis, duhet të jemi ju. Ju lutem, kërkojini Perëndis ta pranoj kthimin tim, siç bëri me kusarin. Në atë çast, tre martirët dhanë me gëzim shpirtin e tyre te Perëndia, dhe në të njëjtën kohë u dëgjua një zë nga qielli: E jani tek unë. Gjithsa jeni të lodhur dhe të ngarkuar, dhe unë do t'ju prej ju. Kujtimi martireve të shenjtë Dorothea dhe Theofili. Shën Dorothea, si shën Fausta, ishte nga një familje fisnike. Ajo jetonte në qesari të Kapadokis dhe u arrestua, kur guvernatori Sapricius mbërriti për të zbatuar ediktet e Dioklecianit për përsekutimin e të krishterve. Kur e mori në pyetje, e gjeti të palëkundur në besimin e saj dhe u abesoj dy motrave apostate, Kristina dhe Kalista, që u përpoqen ta bindnin për të mohuar Krishtin. Në kundërshtim me shpresat e tij, ajo i ktheu të dyja motrat në besim me anë të qortimeve të saj. Guvernatori lidhi së bashku Kristinën dhe Kalistën dhe i doj gjithë gjalla, ndërsa Dorothea e dënoi me prerje koke. Kur dëgjoi vendimin, ajo thirri: Të falenderoj o Krisht, dhëndri shpirti tim, për këtë ftesë që të hynë në parajsën tënde. Një nga të pranishmit, avokati pagan Theofili, i tha asaj duke u tallur: Dorothea, sidhëm ca trëndafila nga kopshti i dhëndrit tënd. Po do t'i sjedh me të vërtetë, i tha ajo. Kur mbërriti në vendin e ekzekutimit, u shfaq një fëmijë zakonisht i bukur, me tri moll të mëdha dhe tre trëndafila të mrekullueshëm, edhe pse ishte mes i dimrit. Me kërkesë të Dorotheas, ky ëngjëll i shenjtë i dha frutat dhe lulet Theofilit dhe i tha: Këto janë nga Dorothea, ti ka sjell ty. Ti ka sjell nga kopshti i dhëndrit të saj. Shumë i habitur avokati, që deri atëherë ishte skeptik për çuditë e kolegëve të tij, pohoi Krishtin me zë të lartë. Kur e arrestuan, ai tha guvernatorit se vetëm një dëshirë që kishte ishte të vdiste për të arritur në parajs sa më shpejt e ishte e mundur, sepse po e priste Dorothea. Në këtë mënyrë, mori kurorën e martirizimit. Sot gjithashtu është kujtimi martireve të shenjtë, Fausti dhe Vasili, të ndëruar në krahinën e Darionit të Konstantinopolis, si dhe kujtimi martirit të shenjtë, Foti Pohuesi, Patriarki Konstantinopolis. Kujtimi i atit tonë oshenar, Jakov Asketi i Sirisë. Kujtimi i etërve tanë të shenjtë Hypyrurës, Varsanufi i Madh dhe Joan Profeti, që shkëlqyen me asketizmin dhe mësimin e tyre në manastirin e Avas Eridiusit në Gaza. Në të njëjtën ditë është dhe kujtimi i Shën Dorothea së Kashinit, si dhe kujtimi i Shën Vastit, episkopi Arrasit. Thank you.
me ndërmjetimet e shenjtorve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.